Armir Harris është një nga ata shqiptarë që ëndrrën amerikane e ka bërë realitet. Ai shkoi në Amerikë në vitin 1991 si një refugjat politik, por me ndihmën e dajes së tij, ai siguroi mjetet e duhura për të realizuar ëndrrën amerikane. Harris është themeluesi i Shofur, një platformë në Atlanta që rezervon autobus për evente. Aktualisht ai ka mbi 3000 autobus, vepron në më shumë se 300 qytete në Amerikë dhe Kanada dhe i shërben mbi 2 milion pasagerëve në vit. Klientë të rregullt të tij janë Google, Microsoft, Facebook, Apple, Amazon, bankat më të mëdha të vendit, universitetet. Në vitin 2017, Shofur u rendit në vendin e 21 në 5000 kompanitë amerikane me zhvillimin më të shpejt me të ardhurat prej 12.1 milion dollar. Në vim, ndjekim rrëfimin e Armir Harris. Kujtimet e mia të hershme janë nga Shqipëria, është një vend i bukur, por në vitin 1990 shpërtheu lufta civile. Në fillim unë nuk e kuptoja çfarë po ndodhte, por ndjeva frikën e familjes sime dhe kudo shihja vetëm dhunë. Për 8 muaj me radhë, ne nuk u larguam nga shtëpia, ne nuk shkonim në shkollë. Në vitin 1996, mamaja ime vendosi të largohej në Amerikë bashkë me mua dhe motrën time, në kërkim të azilit politik. Ne arritëm në St. Louis me vetëm 3000 dollar në xhep. Dorruam shumë shtëpi të pastrehesh, e ndonjëherë flinim edhe në park apo në stacion Amtrak. Mamaja ime pastronte restorantet, ndërsa mua dhe motrën na zinte gjumin e tavolinat e lokalit ku ajo punonte. Edhe pse ishim të pastre dhe gjërat ishin të vështira, ne kishim njëri tjetrin, ne ishim të lumtur. Daja na u bashkua dy vite më vonë dhe ne të gjithë kur vendosëm në Charlotte, në North Carolina. Ai punonte me taksi dhe unë mbusha 15 vjeç. Ai nisi një shërbim me limuzina dhe autobus. Ai nuk mund të merrte kredi apo të punësonte njerëz, kështu që unë dhe mamaja ime ndihmuam. Ne pastronin veturat dhe unë ndihmoja në llogarit dhe merrja rezervime. Sapo mora patentën, fillova të mbushja makinat me karburant duke i bërë gati për shoferët. Gjithashtu, mësova vetë gjuhën e HTML-s dhe i ndërtova atij një website. Në St. Louis, ne jetonim pra një parku publik me fusha tenisi dhe në kohën time të lirë unë praktikosha me një raketë dhe topa që e kisha marrë borxh. Pas fillova të luaj për ekipin tim të shkollës së mesme, vendosa të luaj tenis me orar të plot. Treni i ri mbaj kushdo që më pranonte falas. Më vonë, kur gjendja ekonomike u stabilizua, u regjistrova në akademitë e tenisit dhe merja pjesë në turne në të gjithë vendin. Në vitin 2006, unë isha një lojtar shumë i mirë renditur në kategorinë e meshkujve në rajonin jugor të shoqatës së tenisit të Bostonit. Më rekrutoi si një lojtar tenisi dhe fillova kolegjin me disa bursa dhe ndihmë financiare. Por pasi u vendosa atje, kuptova se nuk isha mjaft i mirë për të luajtur në mënyrë profesionale. Isha mirë, por nuk isha aq i mirë. Të bësha profesionist kishte qenë gjithmonë qëllimi im, por kur pash se kjo ishte e paarritshme, e humba interesin. Në fund të vitit të dytë, e lash ekipin të gjeta një pasion të ri, pasuritë patundshme. Mora licencën dhe kam shitur prona për klasat ekonomike. Në këtë mënyrë, unë fitova rreth 5000 dollar në muaj. Por ajo që po mësoja, nxohej në pa natyrën e përqendrueshme të ekonomisë sime. Pa bursën time të tenisit, madje edhe me ndihmë financiare, përsëri kredit poshtoshin, nuk ishte kuptim për mua. Mora raport dhe mendova se du të përqendrohesha në pasuritë patundshme në një treg të nxehtë, Los Angeles. U zhvendosa në Los Angeles në vitin 2009 dhe sapo u bëra një trajner në skenën e pasurive të paluajtshme, shkova në UCLA dhe bisedova me këshilltarët e tyre nëse mund të transferohesha dhe të aplikoja kreditet e mia në BU. Ata më pranuan, kështu që unë u zhyta përsëri në librat e mi të ekonomistë, ndërsa shisja prona. Në anën tjetër, tre kredit ishin të pamjaftueshme për diplomim, kështu që unë u largova. Unë kisha marrë edukimin që më nevojitej, nuk doja të merja më para borxh, dhe gjatë një udhëtimi për në shtëpi, pas që biznesi familjar, limoja gjagjajt tim dhe biznesi autobuzëve, unë të përdor një ndihmën time, pas gjithashtu një mundësi për të rritur më shumë biznesin e ti. Prandaj, unë u zhvendosa në Charlotte. Në vitin 2012, Konventa Kombëtare Demokratike erdhi në qytet. Një përfaqësues telefonoi kompaninë e dajes tim dhe tha se kishte nevojë për 60 autobus për 2 javë. Çdo furnizues lokal ishte shitur, por unë isha në gjendje të siguroj automjetet nga shtetet rrethuese. Mu desh pa kohë për t'i grumbulluar, unë telefonoja një kompani, ata më kërkoni t'i dërgoja email. Pastaj, ata më bëni më shumë pyetje përmes postës elektronike. Ishte si një proces me 7 hapa që zgjati 2 deri në 3 ditë me secilën kompani, por unë kuptova se mund të filloje një treg që mund të grumbullonte autobus nga gjithë vendi në një platformë të vetme. E kam nisur shofër në vitin 2013 me 800 dollar nga xhepi.
që nga jo kohë nuk kemi marrë ndonjë fond, ndërkohë që mirë autobus janë reklamuar me logon tonë. Ne nuk zotrojmë asnjë automjet. Në vend të kësaj, sigurohemi që operatorët autobusëve që përdorin platformën tonë të jenë të angazhuar dhe në përputhje me sigurinë. Partneret tanë kanë bërë më shumë se 8 milion kilometra dhe kanë patur zero aksidente gjatë udhëtimeve tona. Ajo që më të vërtet na dallon është teknologjia jonë. Çdo autobus në rrjetin tonë ka një pajisje gjurmuese me software të pronarit që na tregon saktësisht se ku ndodhet dëmbëdhjet të dhëna nga më shumë se 1000 kompani të autobusëve në kohë reale. Klientët tanë janë kryesisht njerëz të biznese që organizojnë festa dhe evente, por gjithashtu u shërbejmë institucionave shoqëritare që merren me katastrofa të mundshme. Vitin e kaluar, FEMA na kontaktuar për të evakuuar 10.000 banorë të Floridas, Georgias, Carolinës së Jugut përpara uraganit Mateu. Shafur është i ndarë nga kompania Dice Team. Para fillimit të Shafur, unë propozova idenë likuidimit të pasurive të tij dhe të bëhet biznes të bazuar në teknologji së bashku. Por në atë kohë, ai ishte një shqiptar 55 vjeçar që nuk e kuptonte pjesën teknike. Megjithatë, puna me të kur isha një adoleshent më mësoi të mira dhe të këshia të biznesit të transportit, ulje dhe mbritjet e tij. Nuk e di nëse do të isha këtu sot pa atë eksperiencë. Motra ime është mjeke dhe mamaja ka dalë në pension. Unë u bëra qytetar i Amerikës në vitin 2015. Mamaja ime jeton jashtë shtetit në një vend të bukur ku unë i kam blerë një shtëpi. Ajo sakrifikoi për të gjithë. E vetme gjë që mund të bëj është t'ia shpërblej sakrificën që ajo ka bërë për ne.